Një 28 vjeçari portugez Ruben Sarajva I vënë në akuzë për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj me 19 prill të vitit që lan pas në Shëngjin, u zbulua përmes një kamere sigurie, referuar dosjes hetimore rezulton si riu portugez gjatë largimit pas kryerjes së krimit në një moment, nuk është treguar I kujdesshëm dhe ka hequr maskën që mbante në fytyrë. Ky veprim I tij gjatë kohës që po merrte motorin për t'u larguar është fokusuar nga një kamerë sigurie, duke ndihmuar policinë dhe prokurorinë e Lezhës në zbulimin e autorit dhe katër bashkëpunëtorë të tjerë. Autorësia e krimit është dokumentuar edhe me prova të tjera ligjore nga prokuroria e Lezhës, të cilët ju përcollën autoriteteve marokene, duke I bindur ata për ekstradimin e shtetasit Ruben Sarajva. Pas rivlerësimit të masës së sigurisë me 2 janar në gjykatën e Lezhës, e cila e la në burg pa afat, dosja hetimore me prova që implikojnë në vrasje pritet I vjet në dispozicion 28 vjeçarit, deri më tani pretendon se nuk ka lidhje me krimin. Po për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj, janë arrestuar në Angli 3 shtetas britanik dhe Edmund Hagjia me dyshimin si porositës si vrasjes. Edhe për këta të fundit, autoritetet shqiptare kanë dërguar kërkesë për ekstradimin e tyre nga Britania në Shqipëri, por ende nuk ka një vendim. Vrasja biznesmenit Ardian Nikulaj ishte në vazhdim e zinxhirit hakmarrjes që familja e viktimës kanë me një fis tjetër. Konflikt ky që ndër vite ka prodhuar shumë viktima.